Ekipi shqiptar i Olimpiadës së Parisit u prit me një ceremoni të veçantë në Rinas dhe Bashkinë e Tiranës, dy mundësi të cilët fituan medaljen e bronzit thanë se në Olimpiadën e ardhshme do synojnë vendin e parë. Ekspertët e turizmit thonë se të huaj që shpenzojnë më shumë në Shqipëri për pushime janë nga SBA-ja dhe Evropa Perëndimore, ndërsa më dorështrënguarit janë ata nga Evropa Lindore, veçanërisht polakët. Zbulohen momentet e fundit të Egli Progës, i cili u dhunua për vdekjen në Pogradec. Familjarët hedhin ndryshime për punën e forcave të rendit. Drejtori i policisë Rumbullaku urdhëron verifikimin e procedurave të ndjekura. Mbetet problematike situata e zjarreve në vend, ku në 24 orët e fundit u raportuan 47 vatra, nga të cilat 11 janë aktive. Vënia e tyre nën kontroll është e vështirë për shkak të terrenit dhe erës që favorizon plagën. Ukraina pretendon kontrollin e rreth 1000 kilometër katror në territorin rus në ditën e 7 të inkursionit më të madh në 2 vite e gjysmë. Presidenti Zelenski tha se Rusia duhet të detyrohet të bëjë paqe, ndërsa Putin tha se do të largojnë armikun nga territori.